Uli e temperaturave ka rikthyer rrezikun për përhapjen më të shpejtë të COVID-19. Vjeshta risjell edhe gripin sezonal, duke shtuar problematikën, pasi në të njëjtën kohë qirkullon edhe koronavirusi. Mjekja e qendrës shëndetësore nr. 4, Esmeralda Babamusta, thot për Adrianet se deri tani situata është nën kontroll. Rastet e lehta dhe të mesme të infektuar nga COVID marrin trajtim mjekësor në qendrat shëndetësore, sqaron ajo. Duke pas parasysh rrugtimin e gjithë këtyre muajve, mund themi që situata është shumë herë më mirë se në muajt në fillim, por të krahasuar me vitet e më përpara që ne simi përball fare me një situatë të tillë, jemi kuptohet komplet në trajta tjera gatishmërie, trajtimi, përqasje ndaj mjekësisë, pacientit, sëmundjeve dhe gjitha. Por mund themi që përmirësime kemi përgoxha, kemi arritur të menaxhojmë pacientët me COVID shumë mirë. Rastet e lehta dhe të mesme trajtohen, themi, relativisht nëpër ambulanca, nëpër qendra shëndetësore, vinë bëjnë në injeksionet këtu, ndiqen nga mjeku familjes, ndërsa rastet e rënda pastaj kuptohet hospitalizohen nëpër spitalet COVID. Mjekja sqaron se përdorimi pa kriter dhe i pa autorizuar i antibiotikëve jo vetëm mund të jetë i panevojshëm, por mund të shkaktojë edhe dëme të mëtejshme të pacientët e prekur nga virusi. Sipas protokolleve, antibiotikët po përdoren, por që të përdoren nga pacientët pa kriter, për shkak të informacionit që kanë, që mendojnë që duhet përdor ky antibiotik ose ai antibiotik, të shkojnë ta marrin në farmaci, absolutisht është e kundërindikuar, sepse antibiotikët pa këshillën e mjekut dhe të marra over the counter, si më thonë, që fatkeqësisht merren pa këndom duke ne, bëjnë më shumë dëm se sa efektin pozitiv për cilët ato jepen në radhë të parë. Kështu që edhe ne i këshillojmë pacientët antibiotikët mos i pinë pa kriter në mënyrë absolute, sepse mund të bëjnë dëm dhe fundja dhe mund mos jetë e nevojshme. Mjekimi në këta pacient duhet të shoqërohet edhe me përdorimin e lëngjeve dhe të vitaminave, këshillon mjekja. Mjekimi i përshtatshëm që mund menaxhohet vetë është, si më thënë, në kushtet e shtëpisë. Pacienti duhet të hidrohet sa më shumë të jetë mundur, çajra, lëngje, të pi vitamin C, çajra lëngje sa më shumë, të marri suplemente me vitamin C, suplemente me kompleks vitamine B, dhe vitamina D, sikurse dhe mikroelementë të tjerë, si që janë magnezi, zinku, e të tjera që i bëjnë mirë gjithashtu. Përdorimi i vitaminave për bluzat e bardha është i domosdoshëm edhe në rastet kur nuk kemi të bëjmë me infektimin nga virusi, pasi ndikojnë në forcimin e imunitetit. Vitamina C njihet si një nga vitaminat me efekt me antioksidant dhe rigjeneruës më të fortë që ndër të tjera. Kështu që ajo ne e kemi këshilluar sigurisht edhe më përpara në raste virozash ose në raste kovalescence të pacientëve për shembull, vitamina C ndihmon edhe në sistemin imunitar. Dihet gjatë kohës gripit marrim dhe vitamin C më shumë sepse është vetëm një vitamin që nuk mbetet në trup, nuk ka magazina, nuk ka depozita në trup dhe duhen sasi të mëdha në mënyrë që të kemi dhe në trup një sasi më të madhe. Dhe mirë është të merret. Gjithashtu dhe vitamina D më përpara këshillohej dhe vazhdon edhe sot të këshillohet, sidomos në grup mosha, siç janë për shembull neonatët 0-1 vjeç, janë grupe disi në rrezik në thonjza për marrjen e vitaminës D, duke qenë se vitamina D nuk merret me ushqime dhe merret me diell, dhe një neonat nuk arrin dot ta sintetizojë as nga veshka, as nga lëkura prodhimin e vitaminës D, atëherë merr si suplement nga goja. Por nuk janë vetëm ky grup, janë dhe grupe të e moshave më të mëdha, mbi 60, 65 e sipër, në rast se ata mund të kenë deficit po jo vetëm të vitaminës D, se vitamina D është e lidhur edhe me mikroelementë të tjerë, po sikurse edhe me kalciumin, magnezin dhe të tjerë. Dhe merr në formën e suplementeve në personat që vuajnë nga sëmundje kronike, të kockave ose të aparateve të tjera. Aktualisht vitamina D ka marrë një rëndësi tjetër, duke qenë se është vetëm vitamin që është edhe hormon dhe kjo është ditur dhe më përpara, por është tashmë studimet e fundit tregojnë gjithmonë më shumë lidhjen e rolit të vitaminës D me imunitetin. Kështu që dhe marrja e vitaminës D ndikon shumë si hormon që është dhe në imunitetin dhe parandalimin e gripave ose dhe situatave të tjera. Mjekja këshillon kryerjen e vaksinës së gripit pasi do të ndihmonte në përballimin e situatave të krijuara. Muajt tetor-nëntor janë më të përshtatshëm për kryerjen e kësaj vaksine në mënyrë që të shmangen ndërlikime të mëtejshme të gripit. Atëherë, për sa i përket vaksinës së gripit, këshillohet që të bëhet, pa diskutim. Një, sepse ndihmon edhe që gripi mos të zërë,
patjetër se është vaksin gripi dhe letësi ndihmon edhe nga ana psikologjike pacientin në rast se do ta zënte një grip normal, që nuk do ta zë, paktën pacienti është edhe më i qet psikologjikisht në pyetjen është COVID apo është grip. Gjithashtu, një trup që tashmë ka një organizëm që ka dhe antitrupat e vaksinës së antigripit, në një farë mënyre i bën ball ose ndihmon edhe në sëmundjen e COVID-it. Pra ka një farë, ka disa antitrupa dhe është më i përgatitur. Ose e thënë ndryshe, një trup i papërgatitur nga viroza testinës, në rast se do përballet dhe me COVID, është më i predispozuar për të qenë më i plogësht, më i drobitur, po themi, që të ketë nevojë më shumë për mjekime sesa një që nuk do ndikohet nga viroza testinës. Grupet që këshillojmë më shumë dhe që janë në rrezik, siç përmendëm shkarazi dhe më parë, janë grupet me sëmundje kronike inflamatore, siç mund të jetë një moshë e caktuar, mosha mesme edhe sipër, punonjësit e shëndetësisë, pra grupe interesi grupe që punojnë në komunitet dhe kanë marrëdhënie me pacientin, siç janë grupi mjekëve në këtë rast, ose kolektive të tjera, siç mund të jenë mësuesit, ose siç mund të jenë edhe policët. Pjesë pastaj janë pacientët me imunitet të kompromentuar, pra që nuk munden dot të luftojnë sëmundjet vetë, kështu që kanë të nevojshme, sikurse dhe fëmijët e vegjël të moshës 2 dhe deri në 5 vjeç që i këshillojmë për vaksinën e gripit. Duke theksuar se te foshnjat në bazë të studimeve problematika nuk ekziston në rastet kur infektohen nga koronavirusi, mjekja Baba Musta thotë se gjatë kësaj periudhe kujdes të veçantë duhet kemi për ushqyerjen që mbetet çelësi i një shëndeti të mirë. Fatmirësisht studimet thonë që shifrat e prekjes së nonatve janë shumë të ulta dhe ata që kanë rezultuar pozitiv me COVID fatmirësisht kanë kaluar pa asnjë pasoj, pa asnjë problem dhe pa ndonjë mjekim të madh, si më thon. Megjithatë, ne i mbetemi gjithmonë siç na kanë këshilluar dikur edhe gjyshet tona ose dhe stërgjyshërit ose dhe prindërit tan për një ushqyerje sa më të shëndetshme, që dhe organizmi të jetë edhe më i shëndetshëm. Dhe siç ka thënë dhe Hipokrati, le të jetë ushqimi ilaçi im dhe ilaçi të jetë ushqimi im. Pra një ushqyerje sa më e shëndetshme, një jetë aktive, jo sedentare, një jetë fizike e shëndetshme është çelësi i një shëndeti të mirë.